Max Euro 2024, dita e parë e pushimeve pas 36 ndeshjeve rradhazi në fazën e grupeve që ka ulur tashmë si parë. Janë përcaktuar 16 skuadrat që do të vazhdojnë kompeticionin, ndërkohë që janë larguar pjesa tjetër e ekipeve, kujtojmë vendet e katërta dhe dy ndër vendet e treta, të cilat nuk arritën të futeshin mes katër më të mirave që plotësuan 16 skuadrat në fazën e 1/8. Për këto, por edhe për statistikat e ndeshjeve në grupe, do të flasim me kuptuarin tonë në studio e me Niko Papa, një futbollist që ka mbyllur sezonin tek skuadra e Rizespor-it, por që kaluaj tur për një periudhë të gjatë, pikërisht tek skuadra e Botoshanit në kampionatin rumun, ndërsa në kampionatin shqiptar, paraqitjen e tij të parë, e ka bërë 12 sezone të shkuara tek Apolonia e Fierit. Papa, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit, normal. Sot jemi me dy Enrico në studio, njërin e kemi në studion e parë, tjetrin në studion e dytë. Gabaj, përshëndetje. Përshëndetje, kisha pak zili kur para pak ditësh kishim dy herë në studio, kështu që ndihem pak më mirë sot. Mirëmbrëma. Do të vazhdojmë të flasim pikërisht për atë çka ka ndodhur në fazën e grupeve dhe do të kthehemi më një herë tek Enrico Gabaj për të parë ose për të kujtuar në këtë moment klasifikimin e grupeve në tre ndeshjet, në tre ditët e ndeshjeve që janë zhvilluar aty, janë në total 36 takime, të cilat kanë prodhuar edhe 16 skuadrat më të mira. Mundur të sigurojnë kalimin më tej në fazën me eliminim direkt. Aktualisht me ndihmën e regjisë do ndjekim të gjitha grupet. Shkurtimisht në fakt në grupin A, Gjermania dhe Zvicra janë dy ekipet të cilat arritën të sigurojnë kualifikimin më tej, keqardhje për Hungarinë që deri mund të themi në mbrëmje ishte e kualifikuar, më pas fitoria e Gjeorgjisë, por dhe si shkuan gjërat e tjera bëri që kjo skuadër të humbas mundësinë për të kaluar më tej. Ndërkohë janë dy ekipet, Gjermania në vendin e parë që mund të themi nuk ka zhgënjur, Zvicra në vendin e dytë 5 pikë, Hungaria 3 dhe Skocia 1, vendi 3 dhe 4, të dyja të eliminuara. Në anën tjetër në krahun e djathtë këtu pra janë edhe rezultatet që ndeshja e fundit Zvicër-Gjermani 1-1 dhe Skoci-Hungari 0-1 për të kaluar tek grupi B, ai që ishte grupi që ne na interesonte më tepër, ku kombëtarja shqiptare fatkeqësisht e mbylli në vendin e fundit. Është grupi i cilësuar, grupi Ferit, Spanja me pikë të plota, Italia 4, Kroacia 2 dhe Shqipëria 1, dy ekipet e fundit mund themi, të cilat janë eliminuar në ndeshjen e fundit. Unë poshtëm nga Spanja, ndërkohë që ai barazim i minutave të fundit i dha shpresë italisë për të kaluar më tej. Spanja dhe Italia, dy skuadra që kanë siguruar vazhdimsin mund të themi për të kaluar në grupin C, një tjetër grup që ishte me përballje interesante, tre luanët që arrin të sigurojnë kalimin më tej bashkë me Danimarkën dhe Slovenin, Serbia që mbetet jashtë kampionatit evropian, 5 pikë për Anglin, 3 për Danimarkën, 3 për Slovenin dhe 2 për Serbin që ka dhe një gol avarazh negativ mund të themi, Anglia me Slovenin dhe Danimarka me Serbin, dy ndeshjet e fundit të mbyllura 0-0, por si që kemi thënë disa herë, një Angli që nuk ka bindur në fazën e grupeve. Për të kaluar të grupi radhës, grupi D, për të parë renditjen që ishte edhe ky një grup shumë i bukur, tre ekipet e para kanë arritur sigurojnë kalimin më tej, surprizë pa dyshim ishte Austria që e mbyll në krye me 6 pikë, Franca 5, Holanda 4 dhe Polonia 1. Ndeshjet e fundit ishin vërtet interesante në këtë grup, një fitore e Austrisë ndaj Holandës, ndërkohë që Franca u ndal nga Polonia dhe bëri që ta mbyll në vendin e dytë. Për të kaluar te grupi i radhës, grupi E, aty që mund themi dhe këtu ka pasur një lloj keqardhje se si Ukraina me 4 pikë e renditur e fundit nuk pati shansin të kalonte më tej, edhe pse skuadrat e vendeve treta kishte që kishin më pak pikë. Rumania 4, Belgjika 4, Slovakia 4 dhe Ukraina 4 kalojnë më tej, Rumani, Belgjik, Slovaki. Slovakia 1-1 barazoi në ndeshjen e fundit me Rumanin, ndërsa Ukraina me Belgjikën që dhe ajo nuk ka bindur deri më tani. Tre ekipet e para kanë kaluar më tej për ndjekur dhe grupin e fundit, grupin që mbyll këtë fazë, Portugalia me 6 pikë ka arritur ta mbyllë para edhe pse u mposht nga Gjeorgjia në një ndeshje, ndoshta ju do duhet dhe ta konfirmoni më tepër nëse ishte në vlerësim apo ishte një Gjeorgji shumë e fortë. Turqia 6, Gjeorgjia 4, tre ekipet e kualifikuara, Çekia që me kartonin e kuq në ndeshjen e fundit eliminohet nga kampionati evropian, Çeki 1, Turqi 2, Gjeorgjia 2-0 me Portugalinë dhe ky është i gjithë rrugtimi i fazës së grupeve deri më tani dhe njohën po ashtu dhe 16 skuadrat që kalojnë më tej. Dhe ndërkohë, cili ka qenë konfigurimi vendeve të treta, ato që plotësuan pikërisht fazën e 1/8-ave? Kjo është renditja sa i përket vendeve të treta, Holanda me 4 pikë, 4 për Gjeorgjinë, 4 pikë Slovakia, 3 Slovenia dhe
Hungaria e Kroacia si vendet të treta të cilat i ka dhenë lam të mirë në këti kompeticioni. Kujtojmë që e thash dhe pak më para, Hungaria ishte e kualifikuar deri në momentin kur një skuadër si Gjeorgjia mori atë fitore të madhe duke u vendosur pra në kuotën e 4 pikve, së bashku edhe Kroacia me një grup të artë, nëse mund themi kështu, apo me një lojtar vërtet të pjekur me shumë eksperiencë, i dha lam të mirën kompeticionit evropian. Një skuadër me 4 pik, Gabaj është larguar nga ky kompeticion. Ukraina ka qenë pa fat megjithse kishte më shumë pik se sa skuadra e Slovenisë. Kjo është vërtet interesante. Nëse do të ishim në bazë të pikëve të grumbulluara dhe nuk do të ishim në rregullin që ju jeni duke ndjekur i vendeve treta, po, atëherë do të kishim këtu Ukrainë dhe Slovenia, Hungaria dhe Kroacia nuk do të merrnin pjesë, por fatkeqësisht duke bërë llogaritë në grupin ku Hungaria ndjes ku Ukraina merrte pjesë, u rendit në vendin e katërt. Katër skuadra me nga 4 pikë në njëjtin grup detyrimisht njëra prej tyre do të dilte e dënuar, nëse mund të them kështu, dhe do ta kishte të pamundur të kalonte më tej. Por besoj ka mjaftueshëm skuadra interesante për herë të parë, një ekip si Gjeorgjia debutues në kampionat evropian arrin të bëj mjaft mirë në ndrejtimin e Willy Sanyol me një barazim dhe një fitore ndaj Portugalisë, një emri pretendent arriti të siguroj kalimin më tej. Faleminderit Gabaj, do të takohemi pak më vonë. Kthehemi tek Enrico Papa në studio. Shqipëria merr pjesë për të dytën herë në kompeticion, ka shënuar golin më të shpejt, vetëm një pikë mori, por realisht ka bërë paraqitje të cilat neve mund të na gëzojnë ose mund t'i quajmë më të mira se ato të vitit 2016. Po, ishte kënaqësi të shohim Shqipërinë në Europian. Edhe fati joni keq ishte grupi, se ishte shumë i fortë, me ekipe shumë të forta. Edhe ne u munduam të përballojmë, besoj që kemi bërë mirë, sidomos një ndeshje me Kroacinë, që kishim mundësinë dhe të fitonim ndeshjen, por disa gabime që ndodhin, se Kroacia ishte një ekip madh, pavarësisht se u eliminuan dhe ata, edhe kështu që nuk munduan të marrin fitore, se me një fitore mund të ishim në vend Slovenisë. Po, nëse do të kishim 4 pikë, shumë e vërtet. Por ky është një proces, dhe ndoshta hapin e parë kemi hedhur, sepse në të treja ndeshjet e grupit, ne kemi qëndruar deri në minutën e 90 në lojë. Kujtoj që mund të barazonim me Italinë, nëse nuk do të ishte ai topi devijuar nga Donnarumma, arritëm të barazonim në fund me skuadrën e Kroacisë, dhe gjithashtu kemi luajtur për ballë një Spanje që të gjithë thonë ishte skuadra e dytë, por ajo është skuadra e dytë krahasuar me nivelin e vetë Spanjës, jo me ne. Pra kemi qëndruar në lojë deri në minutën e 90. Po, nuk mund të themi se është ekipi i dytë i Spanjës, sepse unë që jam futbollist vetë e kuptoj më mirë se lojtarët që i thuhen të dytë do japin gjithçka, që tregojnë që ata vlenë të luajnë dhe ndeshjet që ata do kualifikojnë, se duan të luajnë sa më shumë. Edhe ishte ndeshje për mua, ishte më mirë të luanin me ekipin e parë, se do mbroheshin, do mundoheshin mos t'i jepnin shumë energji, se kishin ndeshje të tjera që do vinin. Edhe të luheshin për ndonjë karton të mundshëm. Po, kështu që mendimi im, ne ishim pa fat që ndodhi kjo gjë. Një grup i cili me Silvinion ka arritur që në tentativën e parë të shkojnë në një kampionat evropian. Mendon që ata do të jenë në gjendje ta përsërisin këtë sukses, të themi të kthehen sërish në nivele të tilla ose në turne të tillë madhore? Besoj se po, se ne kemi treguar që tani shumë talente luajnë jashtë, luajnë kampionate shumë të forta, bile kemi pas lojtarë që janë aktivizuar shumë pak, si Muçi, që është për mua është një nga talentet më të mëdha që ekziston në Shqipëri. Kështu që kemi një brez shumë të mirë. Shumë të mirë dhe besoj që mund të bëjmë edhe më mirë se që kemi bërë tani. Mirë, do të shkojmë përsëri te Gabaj dhe do të shohim se si në këtë moment janë të konfiguruara ose cilat janë skuadrat të vendosura mes 16 më të mirëve. Këto janë ekipet të cilat kanë arritur të kualifikohen më tej, duke nisur me Zvicrën, më pas Gjermania, Anglia, Spanja, Franca, Portugalia, Rumania, Austria në pjesën e sipërme, po e marr nga ana e djathtë tani Turqia, Holanda, Slovenia, Belgjika, Gjeorgjia, Slovakia, Danimarka dhe Italia janë këto 16 ekipet më të mira, ndoshta për një pjesë të tyre mbas e prisim që ta mbyllin në rrugtimin në grupe, por ndoshta për një tjetër pjesë tjetër si emrat më të mëdhenj, le të themi në pjesën e sipërme, por ka edhe këtu si Holanda apo Italia, të cilat kanë arritur të kalojnë më tej, ajo Italia që është cilësuar shpesh, mbase jo vetëm në mediat shqiptare, që ka grupin më dobët në historinë e saj, nëse mund të themi kështu, periudhën më të dobët, por ja ka dalë që të kalojë më tej, ndërkohë siç dihet tani më do të përballet me Zvicrën në 1/8. Ndërkohë, cili është formacioni i raundit të tretë të ndeshjeve në grupe? Ky është formacioni në inisur, në fakt lojtarët më të mirë të raundit të tretë apo të ndeshjeve që u mbyllën mbrëmjen e shkuar me
Skorupskin, i cili është në port, një vlerësim 8.5, më pas Navas, Vivian, Inacio dhe Grimaldo, përveç Ignacio, kujtojmë që pjesa tjetër janë lojtarët që kanë luajtur për ballë Shqipërisë. Kroos i vendosur në mesfush, një Gjermani që nuk ndryshoi në treja paraqitjet, Dembele, Barcola nga krahët e Francës dhe një tjetër lojtar spanjoll si Olmo dhe Mbappé dhe Kvaratskhelia me Gjorgjanin që ishte autori atij goli që është ndër më të shpejtët po ashtu por edhe një paraqitje shumë pozitive në një kampionat evropian për më tepër një 23 vjeçar që debuton me kualifikim më tej. Do të vazhdojmë analizën tonë në studio, do doja formacionin më të mirë të raundit të tretë në full screen. Dua të të pyes pak për mesfushën. Një lojtar si Toni Kroos, i cili u largua pas vitit 2020, pra pas Euro 2020 që u zhvillua në vitin 2021 për shkak të Covidit, ka munguar për 3 vite në kombëtare. Megjithatë kthehet dhe është, pse jo, tani ne e dim shumë mirë që Neueri është një portier që kalon çdo kufi turnesh, por po të shohësh lojtarët që aktivizohen në fush, pra jo duke e përjashtuar portierët, duket se Toni Kroos nuk ka humbur asgjë. Në këto 3 vite që nuk ka qenë në kombëtare. Po nuk ka pse të humbi diçka, sepse ai lund ekipin më i madh në botë, që është Real Madridit, ka cilësi të papara, ai nuk humbet, po themi asnjë top, zërsa asnjë top çdo ndeshje që luan. Kështu që siç tha dhe Ancelotti që kur të lej Sportin, kur të doj mund të kthehet prapë. Nuk e ka problem. Kjo ishte një patet shumë e bukur dhe që vlen për këtë lojtar, se është një lojtar fantastik, ke qef ta shikosh se nuk humbet një top. Kjo është e vërtetë, atë çka ai bën në fushën e lojës është realisht diçka e rëndësishme. Ndërkohë që Kylian Mbappé është një lojtar i cili ka luajtur vetëm 2 ndeshje, pati atë incidentin me thyerjen e hundës, të cilin duket e ka kaluar, nuk i është nënshtruar operacionit, por është një futbollist i cili ka shënuar vetëm një gol në 2 turne, në 2 finale, në 2 faza finale të kampionatit evropian. Është pak apo besoj se për cilësitë e tij është pak, por dhe ekipi vet nuk e ndihmon, sepse Franca nuk ka qenë besoj aty ku duhet deri tani. Se ka lojtarë që mund t'japin më shumë, siç ka dhe në Gjermani ose Spanja që kanë treguar më shumë nivel se këto ekipet e tjera, dhe besoj që ai do arri, se ai për shembull në ndeshjet decisive duket që është lojtar i madh, siç ndodhi edhe në botror që vati deri në finale dhe shnoi sa shnoi. Është vërtet. Ndërkohë që në përkrati në sulm është Kvaratskhelia, një lojtar që ne kemi parë tek Napoli. Dhe sigurisht që për atë çka bën në kampionatin italian, gjithçka i atribuohet edhe skuadrës që është ndërtuar ose që e mbështet. Por që Gjorgjia të funksiononte kaq mirë dhe të ishte kaq e rrezikshme ndaj Portugalisë, kam përshtypjen që duhet të ketë befasuar të gjithë. Besoj se po, por ata kanë një grup që është formuar shumë mirë dhe unë besoj se kanë parë një fotografi që kanë qenë disa lojtarë kur Cristiano Ronaldo 2013 mos gabon. Është vërtet. Ka qenë Gjorgji. Dhe në ata lojtar që i rrethonin Cristiano Ronaldo, në ata fëmijë, më saktë që ishim 5-6, tani luajnë kombëtare dhe janë të gjithë titullarë. Kjo do të thënë që ata kanë një grup të krijuar edhe dinë të luajnë me njëri tjetrin dhe kjo i ndihmon shumë. Dhe ajo çka bëri mbrëmjen e djeshme ndaj Portugalisë, kam përshtypjen ishte një eklipsim total i Ronaldo, si cili nuk arriti të shënonte asnjë gol në fazën e grupeve në një turne madhor për të parën herë. Po tani mos harojmë se Ronaldo mosha ka të bëjë, se është diçka i polum 50 ndeshje, nuk po mos gabojmë, që ka ndodhur ndonjëherë. Ka patur një sezon të gjatë. Po, është për mua Gjorgjia ka bërë një grup shumë të fortë dhe do jetë rrezikshme sado që ne krahasojmë si shteti i vogël ose si ekip i vogël. Një ekip debutues po, në kampionat. Unë mendoj që do ka për të bërë mirë. Mund të jetë një Island për shembull, po, si ajo e 2021. Po, diçka e tillë. Duke patur parasysh që Islanda është një shtet që ka diçka më shumë se vetëm 300.000 banorë. Dhe ja ka dalë që në kampionatin evropian vitit 2021 të ishte përtej fazës së grupeve ashtu siç është Gjorgjia, e cila erdhi për të parën herë në këtë kompeticion dhe arrin menjëherë të kualifikohet më tutje ashtu siç ka ndodhur edhe me Slovenin, por kujtojmë që Slovenia ka marrë pjesë edhe herë tjetër në kampionatin evropian pa arritur të kualifikohet në fazën e 1/8-ave ose ndoshta skuadra e Skocisë e cila si në kampionat evropian, ashtu dhe në kampionat botror, nuk ka arritur asnjëherë të kualifikohet më tej. Do të shkojmë tek Enrico Gabaj në studion numër 2 për të parë se cilat janë çiftet në raundin e 16 më të mirëve, që është raundi i parë i nokautit në këtë kompeticion. Për të dalluar se kush është favoriti apo kush është skuadra që me të drejtë ti mendon se do të fitojë, pasi siç dihet tani më një gol të hap shumë probleme, një gol i shënuar sigurisht të shtyn më tej drejt kualifikimit, rrethi siç e themi në gjuhën popullore sa vjen e ngushtohet, gjithsesi Spanja përballet me Gjorgjin, këtu gjorgjanët do të tregojnë
se vërteta fitore ndaj Portugalis, jo se mund themi se ishte pameritur, apo ishte çështje fati, por do të tregojnë se sa të gatshëm janë të bëjnë ball rekordmeve të këtij kompeticioni. Gjermani, Danimark është ndeshja tjetër, po ashtu vërtet interesante. Portugali, Sloveni, Portugalia që e tham duhet të konfirmoj vërtet se sa vlen në këtë kompeticion. Francë, Belgjik, këto janë 4 nga 8 përballje të cilat do të luhen për të kaluar në anën tjetër. Rumani, Holland, Austri, Turqi, tre luanët që gjithmonë synojnë ta kthejnë në shtëpi trofeun ose më saktë ta marrin, ta rrëmbejnë për herë të parë. Angli, Slovaki dhe Zvicër, Itali është shumë e vështirë për të gjetur si një tifoz e cila prej tyre do të jetë ndeshja që do të durojë më tepër spektakël, por natyrisht të teta janë shumë të bukura. Kjo është e vërtetë, janë tet çifte të cilat sigurisht që do të ofrojnë emocione të padiskutueshme. Por cilat janë skuadrat më të mëdha që do t'i mungojnë kësaj faze nokauti, Enrico? Morën pjesë në fazën e grupeve, e patën shumë të vështirë ose më saktë pamundur, sepse thua të vështirë, mund ta thuash për Gjeorgjinë apo për ekipet të cilat kanë arritur të sigurojnë kalimin. Fotu an fakt komplimente është vërtet interesante. Këta janë të munguarit e mëdhenj. Robert Lewandowski, një gol i shënuar me 11 metrash, nuk vleu për asgjë sa i përket Polonisë, përveç se dërgoi Francën në vendin e dytë. Robertson, Andrew Robertson, mbrojtësi krau të majt i Skocis, po ashtu me valigje në duar, Dušan Vlahović, që për mua mund të jetë lojtari që ka dështuar 100% në këtë kompeticion, duke parë edhe statistikat e tij, por mënyrën se si u qas me skuadrën e Serbisë, dhe Luka Modrić, që është një ndër humbjet që ndoshta të prek apo të vret më tepër për një lojtar 39 vjeçar, nëse zgaboj që e ka kompeticionin e fundit me gjasa. Kreu i federatës kroate të futbollit, po ende se as Dalić, as Modrić nuk duhet të largohen nga kombëtarja kroate. Modrić patjetër do të duhet që në Nations League ose të paktën dëshira, jo vetëm e kreut të federatës, por e gjithë popullit kroatës që ai ta udhëheqë skuadrën në Nations League, i mbështetur dhe nga Dalić, një emër i njohur, pra Zlatko Dalić, që prej 2017-s drejton kombëtaren kroate. Po Enrico, do të vazhdojmë analizën tonë në studio. Papa, ta fillojmë me këta lojtarët e mëdhenj të cilët nuk do t'i shohim në raundin e nokautit. Luka Modrić dhe Lewandowski, për moshën që ata kanë, mund t'jetë ky turneu i fundit i tyre, apo? Besoj se po. Besoj se sidomos një për Modrićin, besoj se po. Besoj se mund të arrit loj një kompeticion të madh që do të vi, për shumë që është botrori, se se di mas do kualifikuat Kroatia, po jo. Po, kjo është e vërtet. Edhe Lewandowski një doj, se mosha, si që tam, se janë të radhë lojtarë, si për në Cristiano Ronaldo, ose Messi që mund të luin deri në 40-30. Dhe që mund të ruajnë motivimin deri në atë moment. Edhe të ruajnë dhe nivelin e të lojtarëve, sepse vijnë talente, vijnë lojtarë të rinj që bëjnë mirë dhe duhet edhe trajneri është i drejtë që duhet luajnë. Si Shqipëria, e cila kryesoi grupin kualifikues, Çekia e vendit të dytë, edhe Polonia që u fut nga play-offi nga UEFA Nations League janë eliminuar. Mos është ndonjë shenjë kjo apo? Jo, nuk besoj se është një shenjë, po varet dhe si u paraqiton tani edhe fati ka të bëjë, sepse janë shumë rrethana në lojë dhe shumë gjëra që ti mund të skualifikohesh ose të kualifikohesh. Nuk ka të thojë sepse grupi jon ishte më i dobët, prandaj Shqipëria do të luajë më parë. Jo, absolutisht jo. Mendimi im është se ka bërë shumë ndeshje të mira Shqipëria dhe e ka treguar edhe tani në European që ka bërë ndeshje të mira, por unë mendoj që mund të bënte edhe akoma më mirë. Mendimi im sepse ka talent edhe ka shumë edhe ka treguar që ka lojë. Ekipi luan mirë, sidomos me trajnerin Silvinho, ka filluar të luajë shumë mirë. Një mendim pikërisht për trajnerin, i cili nuk e ka rinovuar ende kontratën. Sipas lajmeve që vijnë nga Federata Shqiptare e Futbollit, ka një draft të përgatitur dhe federata është gati për ta shtyrë bashkëpunimin. Do duhet të qëndrojë Silvinho? Po tani varet edhe ai, se ne mund të flasim, por mendimi im është se duhet të vazhdojë. Duhet të vazhdojë sepse ka bërë mirë, edhe besoj se do bëjë akoma më mirë se një ekipin. Edhe s'është mirë që të ndrosh një trajner çdo kompeticion ti të ndrosh trajner. Kjo nuk është gjë e mirë. Sepse ky trajner i një lojtar e di të mirën e ekipit, do ndryshoj 2-3 lojtar që duhet futen ose që do vinë, edhe besoj se mund të përballem më mirë me ekipet e më të mëdha. Mirë, le të flasim pak për çiftet tashmë. Nga e shtuna do të kthehen skuadrat përsëri në fushën e lojës. Zvicër-Itali është ndeshja e parë e këtij raundi nokauti. Po një ndeshje që kemi patur ne në grup. Një ndeshje shumë e fortë, sepse s'mund të them që Italia ka treguar në një nivel shumë të lartë edhe da ketë vështirë Zvicra. Sidomos një Zvicra luan shumë bukur, një futbol shumë atraktiv, mu më pëlqen shumë personalisht, edhe besoj se do jetë një ndeshje barabartë. Do jetë një ndeshje barabartë. Mund të kemi shqiptar në çerek finale? Shpresojmë. Pse jo?
Xhakën patjetër dhe Shaqirin. Ndërkohë që takimi i dytë i ditës së parë të raundit të nokautit është Gjermani-Danimark. Organizatorët përballë nordikëve, nëse mund t'i quajmë kështu, janë dy vende fqinje. Unë personalisht më ka pëlqyer shumë atë gjitha ekipet Gjermania. Kështu që s'mendoj mendoj do ketë ndonjë vështirësi të madhe dhe besoj do kualifikohet kollaj sepse Danimarka nuk ka treguar diçka siç ka qenë parë, nuk po është se më ka pëlqyer ai shumë, po Gjermania më ka pëlqyer shumë dhe besoj se do jetë shumë e lehtë për ta, mendimi. 10 vite nga 2014-a që fitoi titullin kampion bote, zhgënjimet e një pasnjëshme. Në 2018-ën u eliminua nga grupi në botror, në 2022-shin u eliminua nga grupi për serinë botror. Në 2016-ën kur ne morëm pjesë për herë të parë, shkoi deri në gjysmën finale, u eliminua nga skuadra e Francës. Në vitin 2021 u eliminua nga Italia. A mund të themi që kjo skuadër në drejtimin e Nagelsmann po themi është në rrugë të mbarë për të rikrijuar edhe një herë një grup për mua personalisht lojtarësh apo një? Për mua personalisht po, sepse ka disa lojtarë si është Wirtz, që janë lojtarë të rinj, Muziala, që mund të bëjnë shumë mirë dhe po bëjnë shumë mirë. Edhe besoj se ka përtej të shumë. Ju jeni ende futbolist në aktivitet. Nëse ju do të kishit një trajner në moshë më të vogël se ju, çfarë do të thoshte? S'ka të sepse Nagelsmann është një trajner më i vogël në moshë se sa Manuel Neuer. Po, kur je lojtar nuk ka të thënë mosha, trajneri mund të jetë 20 vjeç, nëse ai të imponon respekt, të imponon dituri, që ai di shumë edhe të jep mënyra loje që ti mund të përballosh me çdo ekip edhe që ecën mirë, që bën gola, që fiton. Kështu që vetëm respekt mund të tregosh. Për mua personalisht ka të thënë mosha fare. Më pëlqen mënyra se si e shpjegove këtë. Ndërkohë, në ditën e dytë të ndeshjeve në raundin e nokautit, në orën 18 do të luaj Anglia me Slovakinë. Emrat janë me diferencë, por Anglia në grup nuk është se bëri ndonjë paraqitje kush e di. Po, madje kualifikoi Spanja. Unë shpresoj që Anglia kualifikoi direkt. Shpresoj që Anglia të eci sepse s'ka fituar trofe ka edhe mua m'pëlqen personalisht, është një kombëtare. S'ka fituar asnjëherë European, ka fituar vetëm një botë. Është një kombëtare që ka shumë yje. Okej, janë të mbi vlerësuar sepse anglezët kanë qeftë mbi vlerësuar lojtarët e tyre. Kjo është e ditur, por do jetë një kënaqësi që të luajnë mirë, që të shikojmë ndeshje sa më të forta dhe sa më të bukura për të gjithë. Spanja do të kthehet me formacionin e saj të parë dhe do të luajë me skuadrën e Gjergjisë. Në mbrëmje do të jetë një ndeshje e cila në 30 qershor mund të shënojë fundin e Gvaraskelias dhe Mikautadze si është shënuesi më i mirë për momentin në turnir. Spanja ka treguar një nivel shumë të lartë, por Gjergjia, siç thash edhe më parë, është një ekip që më ka pëlqyer shumë, se është një grup shumë i fortë, vrapojnë shumë, janë kompakt, edhe da ketë shumë të vështirë Spanja që ta çajë atë ekip edhe të fitojë. Vili Sagnol është një trajner në një moshë të re relativisht, pak a shumë si Nagelsmann, diçka më i rritur, më i madh se Nagelsmann, por është një trajner që shkon për të parën herë atje. Si lojtar ka bërë mirë tek Bayern Munich, tek Franca, por që më kujton pak Silvinion. Vjen për të parën herë në këtë kompeticion, kalon më tej. Tani ai ka qenë një lojtar i madh, se ne e kemi ndjekur kur ka qenë me Bayern Munich, ka fituar trofe, është një lojtar që e di çfarë është sporti, ka qenë një lojtar që e di çfarë është sporti, kështu që edhe trajner kur ka filluar me bë mirë, do bëj mirë. Unë kështu mendoj edhe ka treguar këtë që ka dituri në sport, sepse ka trajnera për shembull që kanë qenë shumë lojtarë të mëdhenj që nuk kanë lidhje, sepse ti je trajner është diçka e kundërta me ti je futbollist. Pra jo domosdoshmërisht që një lojtar i madh duhet bëhet edhe një trajner. Jo, si ta themi, dashuria është për të bërë, por nuk bëhet, sepse ti duhet të lexosh shumë, duhet të dish shumë, janë shumë gjëra që ti si lojtar as nuk i ke menduar fare që ekzistojnë. Pra është një proces krejt tjetër, pra në momentin që ti lë futbollin. Në datën 1 korrik do të kemi një takim mes Francës dhe Belgjikës, që e kemi në këtë krahun te. Pra mund të themi ky është krahu i hekurt, krahu i ferrit, ashtu siç ishim në grupin e ferrit. Ky krahu këtej është krahu i ferrit, Francë-Belgjikë. Ne është Belgjika është një kombëtare shumë e fortë, por s'ka treguar shumë nivel. Edhe shënuesi më i mirë, më fal që të ndërpres. Në eliminatore ishte Romelu Lukaku në eliminatoret e kampionatit evropian, jo vetëm për Belgjikën, por për të gjitha grupet eliminatore. Nuk ka shënuar asnjë gol në grup. Po, sepse Belgjika në eliminatoret ka pasur një grup edhe një ekip shumë të mirë, që luani futboll shumë të bukur me të hapur. Tani në këtë evropian nuk e di pse, por nuk janë ata që kanë qenë. Edhe kështu me Francën besoj da ketë shumë të vështirë, nëse luan siç luajnë në grupe do ketë shumë të vështirë që të kualifikohet. Sa mund të jetë në gjendje një ekip
që të luaj pikërisht ditën që i duhet, po themi në mënyrë figurative, sepse dakord arriti që të kualifikohej për te grupit i cili ndoshta nuk ishte aq i vështirë sa për ta nxjerrë jashtë europianit. Ti je një futbollist vet, të duhet një ndeshje të luash pas një jave. Këtë javë nuk është se është shumë e nevojshme për të fituar. Tani për mua nuk luash me buton futboll? Tani për mua këtë ndeshje si të bësh stërvitje, si mos bësh këtë ndeshje duhet të luash 100% se janë diçka që njëherë në jetë mund të vinë. Edhe besoj se ata nuk duan të luajnë. Por mbase momenti, mbase ambienti, kundërshtari që ke përpara, kundërshtari gjithçka ka të bëjë edhe besoj se ata nuk duan të luajnë ashtu siç kanë luajtur, por deri tani nuk i ka ecë. Nuk i ka ecë ashtu siç duhet. Ndërkohë shkojmë në do të qëndrojmë këtu në këtë krah, Portugali, Sloveni. Cristiano Ronaldo do ta shënoi më në fund golin. Shpresoj, se për mua është kënaqësi ta shkojmë një lojtar të tillë të eci, pse jo edhe të fitoj trofeun. Un jam shumë i lumtur që jam në kohën e tij, në kohën e Mesit, kështu që për mua shpresoj që të kaloj Portugalia ose të shënoj Ronaldo, të kemi një ndeshje të bukur. Slovenia është një skuadër e cila kualifikohet për të parën herë, pra i mungon eksperjenca. Po, besoj se edhe cilësia nuk është cilësia e Portugalis, se edhe këtë ka treguar dhe në grupe, sado që ka fituar ose ka luajtur mirë, prap nuk është në nivelin e Portugalis. Ndërkohë që do të mbyllet ky round ditën e martë në datën 2 korrik, në orën 18 Rumania do të luajë me Holandën. Jam shumë i lumtur për Rumaninë sepse kam disa miqe, disa lojtarë që luajnë në ekip, që kanë luajtur më shumë në ekip, edhe jam shumë i lumtur. Po përmendim disa prej tyre. Po, është Burka, Andrej Burka, Rahovician, është Alibek, janë dhe shumë të tjerë që un kam vënë, Denis Sorescu, Denis Dragush, kam edhe disa të tjerë, por me këta që kam luajt personalisht, edhe jam shumë i lumtur, sepse para 3 vjetë gjysë u folte për mua që të vija me kombëtarën e Rumanisë dhe ishte për mua ishte një nder. Sepse unë nuk kam debutu me kombëtarën e Shqipërisë, edhe prej dokumentacioneve edhe prej se kisha 4 vjet vetëm nuk u bë mundur, po jam shumë i lumtur për atë se ndjej si shtetin tim të dytë. Kështu që pra për ty vazhdon akoma europiani. Po, për mua vazhdon. Edhe shpresoj që të ecë sa më shumë Rumania dhe besoj që ka treguar që mund ta mundi dhe Holanda, sepse me Belgjikën ka bërë shumë mirë. Kështu që Holanda besoj është në një nivel me Belgjikën edhe shpresojmë që të kualifikohet. Sigurisht që emrat si George Hagi apo Popescu vështirë se mund të kthehen sërish. Asnjëherë mos thuaj kur mos thuaj kur, por kjo është një skuadër meqense ti je më pranë këta lojtar. E ka stofin për të nisur një cikël të suksesshëm sërish? Po, besoj se po, sepse janë lojtar afërsisht si Shqipëria. Thjesht që ata kanë dhe disa lojtar, si ta shpjegojmë, me eksperiencë që kanë luajtur edhe më lart dhe e kanë treguar këtë gjë, prandaj kanë bërë dhe një grup shumë të mirë, se kanë një trajner që është rumun, domethënë se për ne për shembull do ishte një shqiptar, do ishte më ndryshe, besoj grupi, do ishte më ndryshe. Kështu që kanë një grup shumë të këndshëm edhe shpresoj që të kualifikojnë. Austri-Turqi në grupin në krahun më të lehtë po themi. Po, do jetë një ndeshje shumë e fortë. Të dy ekipet kanë treguar nivel, kanë luajtur shumë të mirë. Dhe edhe është një ndeshje barabartë. Një ndeshje shumë e fortë. Do të shkojnë në shtesë. Mirë, kemi ardhur në fund të kësaj pjese të parë, ku kemi analizuar atë çka ka ndodhur deri tani pas 36 ndeshjeve, skuadrat që janë kualifikuar, çiftet e 1-8-ave dhe disa statistikat, me të cilat do të vazhdojmë në pjesën e dytë, më njëherë pas publicitetit.